Procedurat e prokurimeve publike mbeten problematike duke krijuar kosto shtesë për buxhetin e shtetit. Nga një auditim realizuar nga Kontrolli i Lartë i Shtetit, është konstatuar se gjatë vitit 2020 janë anuluar rreth 23% e procedurave të prokurimeve publike. Ndër shkaqet kryesore të anulimit të procedurave janë ofertat e paraqitura nga operatorët ekonomik, të cilat nuk plotësojnë kërkesat e përcaktuara nga autoriteti kontraktor. Sipas Kontrollit të Lartë të Shtetit, kjo shifër është e lartë dhe tregon se puna e autoriteteve kontraktore në analizën e nevojave dhe të studimit të tregut kryen formalisht. Shkeljet më të mëdha janë hasur në fazën e përgatitjes së dokumenteve për tenderin, zhvillimin e procedurave të prokurimit dhe në zbatimin e kontratave. Parregullsit dhe mangësitë e mësipërme kanë sjellë si pasojë dëm ekonomik në buxhetin e shtetit dhe në buxhetin e shoqërive publike në vlerën prej 126.5 milion lek, si edhe efekt financiar negativ në përdorimin e fondeve publike në shumën prej 3.7 miliard lek. Shkeljet janë konstatuar nga auditimi i procedurës së prokurimit, blerje materiale të nevojshme për mbrojtjen personale për përballimin e situatës së shkaktuar nga COVID-19, nga Agjencia e Blerjeve të Përqendruara, ku në përllogaritjen e nevojave nuk janë mbajtur në konsiderat kriteret e përcaktuara për këtë situatë, duke ulur efektivitetin. Parregullsi dhe paqartësi ka edhe në hartimin dhe miratimin e specifikave teknike dhe kritereve të veçanta për kualifikim, pa dhënë argumentet e nevojshme. Nga Komisioni Shtetëror i Rindërtimit, abuzime janë hasur edhe në procedura prokurimesh në Ministrinë e Shëndetësisë, në rikonstruksionin e maternitetit Mbretëresha Geraldine, si edhe në Ministrinë e Brendshme. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.